Boll. Kur doli? Kur doli Jo ke dera, jo, jo ke dera, me jo. Për herë të parë kom puthë Me, me ditë, me ditë, me ditë. Po, vallaj, bro. O zot sa falsës që jo, Gjesi, që bën këto skema ka që hapur Pse falsë më kur i kom bo veprimet? Po i bën skema të hapur fare, mbaj më njëri ato qëndrimet. Po ti, a unë e kësaj i kom thonë, kur këta Po pse e ke bezdis pra, kur ti e dashke në shtëpi, tani je, po thua po i rri afër emocionalisht, atëherë pse e ke bezdis, pse i ke, e ke sulmuar? Pse e ke sulmuar? Po loja, o loj, bo. Pse e ke sulmuar? Emocionalisht, njerëzimi është këtë tjetër sen. A, tani në fund fare? Jo në fund fare, Shkon në përgëdhel, Jo, gjithë herë kom nejt afër kur kom. Po, gjithmonë. Që të foloj, Gerda Gëzoni. Gjithmonë. Nuk është kokë në kokë me të më. Po jo, më Ka gjithmonë. Nuk është Gjesi dhe ajo, që të vazhdoj me sulmu. Gjesi ka ardhur Po jo, gjithmonë. nuk ka lidhje me. Erdi dhe Gjesi Jo, jo, po ky e bën kështu më shqeto fare, tani nga kështu ka kalu Nga unë kështu. emocionale. Se unë Po para si- se mi nejt afër i kom Ore, thonë si mund kalosh ti nga bardhësi direkt, Po unë e mo? pi rringat. Me një person. Do ti dy fytyrë që thua të gjithëve. O, vlla, nuk- Çna e thua si fakt të tani? Unë po them. Dy fytyrë, dy fytyrë. Po foli çka Ti i po thua them. të gjithëve kështu. E, a ç'është po A i them thua unë? të gjithëve. Po, o vlla, kjo po më thot mu që pi rri për interes. Unë e pi them. Kur Po, ndodh për rasti- interes, pra, Ti korrekt. o burri dheu, Po, ti për të më rëbuar. interes, ti Po, nuk ke për as të më asnjë një- interes. Kjo po thot për Ka interes sepse kur të dali jashtë Valbona do mbështesi Gjestin. Po, Ky është interesi. E që unë kur këtë- për lati Po ju, si, mos që ka po se si të asnjë duket që kjo, për këtë. Ti keni bën çështë çështë dhe i kom lënë ngat. Unë Është tamam asnjë interes i interes pastër. Se ti menon që kur Fare. dal Bona do mbështes Gjesin para Po. Josit. E bën që të duket i E tha mirë dhe përpara mbrëm. tjerëve, po lere tani. E tha mbrëm Valbona, e deklaroi mbrëm që unë mbështes Gjestin, bëri një gjysore monolog para kamerës dhe tha me Laertin kështu kështu jam zhgënjyer, Jozi është përpjekur po Po do thotë nuk kjo, e mbështesni nuk e Jozin quan.